Këtë vit plaku I vitit të ri erdhi në shesh me trotinet elektrik. E fëmijët të shoqëruar nga prindërit u grumbulluan dhe po e prisnin me padurim për t'ia thënë dëshirat. Ja, sa kam dhe do më razëm dëne se edhe në zaj që e në kukla. Sa kam dëne se kompjuter, dhe ja me strekja. Për 2019 më pëmena super, očekuvam zdravje, strekje I uspeh vo učilišta. Pakete, pasta su svi dobro, da imaju sreću. Zdravje za site od doma I barbika. Topka I sat. Ima mnogo želbjama kje izvadam jedna od njih. To je jedna knjiga što može da naučim novi prašanja. Jedna tetradka po kocki da pišu vam. Erora, pa kukla. Ljubov, zdravje, srekja, rados I kovir. Ka edhe fëmijë të cilët nuk besojnë se baba gjyshi ekziston, por si do qof, presin dhurata për fund vit. Ne znam, samo znam deka ne poste. I deka kemi do nese skejver, to e tato. Dëshirat e më të vegjelve gjithnjë janë prioritet për të rriturit. Do njëherë fëmijët din të imaginojnë dhe të kërkojnë dhuratat të pamundura, kurse disa mjaftohen me lodra. E këtë vit nga babatimri, fëmijët më së shumë t'i kërkuan dashuri, lumturi dhe shëndet për të gjithë.